Presidenti i Shteteve të Bashkuara Barack Obama ka shprehur të mërkurën se është koha për të vendosur për Sirin dhe Egjiptin. Presidenti Amerikan, duke folur për rrjetin televiziv CNN, tha se ka ndërmend të marrë vendime të rëndësishme në lidhje me situatën në të dy vendet. Obama tha se dyshimet e përdorimit të armëve kimike në sulmin e së mërkurës në Siri janë një ngjarje e madhe që ngre një shqetësim të madh, ndërsa theksoi se po pret nga zyrtarët informacione. Në qoftë se ato vërtetohen, atëherë situata do të kërkoj kujdesin e Amerikës, si dhe kujdesin e të gjithë komunitetit ndërkombëtar. Ndërkohë, aleati kryesor i Sirisë, Rusia, i bëri thirrje të bashkëpunojë me ekspertët e OKB-s dhe t'i lejojë ata që të hetojnë dyshimet për përdorimin e armëve kimike para Damaskut nga forcat e ushtrisë së presidentit Bashar al-Assad. Në një deklaratë të Ministrisë së Jashtme ruse, thuhet se ministri i Jashtëm Sergei Lavrov dhe sekretari amerikan i shtetit John Kerry ranë dakord gjatë një telefonate se pretendimi i opozitës siriane duhet të jetë objektivi i hetimit. Rusia tha gjithashtu se rebelët që kundërshtojnë qeverinë siriane duhet të garantojnë kalim të sigurt për misionin e OKB-s. Sekretari i përgjithshëm i OKB-s Ban Ki-moon tha se çdo përdorim i armëve kimike në Siri do të cilësohet si krim kundër njerëzimit që do të rezultonte me pasoja serioze. Ban Ki-moon tha se OKB-i ka kërkuar zyrtarisht Sirisë të lejoj personelin e saj të hetoj skenën e sulmit të së mërkurës, ku dyshohet se u përdorën armë kimike. Edhe qeveria britanike beson se regjimi presidentit Bashar al-Assad është përgjegjës për sulmin, tha të premten ministri i jashtëm William Hughes. Por, pavarësisht thirrjeve nga shumë vende të ndryshme, nuk ka asnjë shenjë nëse Damasku do të lejoj ekipin e inspektorëve të OKB-s, të cilët ndodhen në vend që prej së dielës për të hetuar akuzat. Ndërkaq të premten agjencitë e OKB-s thanë se numri i fëmijëve të detyruar të largoheshin nga Siria kishte arritur në 1 milion. Agjencia e OKB-s për refugjat dhe UNICEF e përshkruajnë situatën si një piketë të turpshme dhe thonë se edhe 2 milion fëmijë janë të zhvendosur brenda Sirisë.